Klaren Dervishaj u njohet edhe me akuzat e tjera që SPAK-ja adreson për vrasjen e Vajdin Lamez, Artan Arsit dhe Klodian Saliut. Nga Dubai, ku qëndroi i strehuar për një kohë të gjatë, ai tani më është i burgosur i 313-s, ku mbahen kryesisht djemtë e SPAK-ut në hetim për dosje të ndryshme. Në seancën e dy gjysore të zhvilluar brenda pak orësh dhe përmes mbrojtjes, Klaren Dervishaj tregoi një segment të strategjisë që pritet të ndjek duke u ballafaquar me drejtsinë shqiptare. Lëvizja e tij e parë ishte pretendimi se duhet të kishte dalë para gjykatave, brenda afateve ligjore, si një i dyshuar për vrasje në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Dervisha e këmbgulli se afatet e prangosjes duhet të llogaritën prej momentit që u arrestuan në Dubai, por për Shqipërinë ai konsiderohet i prangosur në momentin kur i dorëzua autoriteteve në aeroportin e Rinasit, ashtu siç dhe e përshkroi pa dhënë shpjegime të shumta në një seancë të mëparshme kryeprokurori Altin Dumani. Në gjyqin e të njëjtës, ku Dervishaj u njoh edhe me masën tjetër, atë të vrasjes së Andi Malokut, shofer i prokurorit Arjan Doja, SPAK i konsideroi Klaren Dervishajn dhe Julian Meçajn të arrestuar dhe as pak të ekstraduar apo të deportuar. Mbetet e paqartë se si u realizua sjellja e dy të kërkuarve në Shqipëri, sa kohë nuk ka një marrëveshje ekstradimi me Emiratet e Bashkuara. Por rasti i tyre shënoi precedentin e parë dhe tregoi se cila është rruga për të sjellë para drejtësisë djemtë e Dubait.